Kosova do të ketë daljen e saj në det përmes Shqipërisë, pasi qeveria shqiptare është përgjigjur pozitivisht kërkesës së Prishtinës zyrtare për ndërtimin e një porti në Shëngjin. Shqipëria merr garancit përfundimtare për antarësimin me të drejtat të plota në NATO. Kryeministri Berisha dhe diplomat të huaj thonë se suksesi është rezultati i reformave në vend. Greqia tronditet pas Arratisje spektakolare nga burgu të shqiptarit Alket Rizai. Mediat e huaja flasin për skenare hollywoodiane, ndërsa opozita kërkon dorëheqjen e qeverisë. Por në vendlindje në qytetin e Ballshit, Alket Rizai konsiderohet si hero, madje fqinjet e afërm urojnë familjarët e tij për aktin e Arratisjes nga burgu. Qeveria shqiptare sponsorizon një reklam televizive në Euronews si pjesë e promocionit për të ruajtur fluksin e turistëve të huaj që vitin e shkuar arriti në 2,7 milion. Zonja dhe zotërimi mbrëma dhe mirë se erdhët në edicion e lajmeve të orës 19:30 këtu në televizionin Klan. Sekretari i përgjithshëm i Asamblesë Parlamentare të NATO-s HOPS ka deklaruar se pavarësisht kontradiktave që ka midis Slovenisë dhe Kroacisë, kjo nuk ndikon as pak në atë që Shqipëria në muajin prill të jetë anëtare me të drejta të plota të NATO-s. Sekretari i përgjithshëm i Asamblesë Parlamentare të NATO-s David Hobbs garanton se në samitin e radhës Shqipëria do të jetë anëtare me të drejtat të plota e Aleancës Atlantikut të Veriut. Hobbs i mshon faktit se situata në të cilën ndodhet Kroacia për shkak të qëndrimit sloven nuk e ndikon Shqipërinë. Zoti Hobbs, gjatë fjalimit tuaj në konferencë nuk folet nëse Shqipëria do të antarësohet apo jo në NATO në samitin e ardhshëm në prill. Prisni që procesi të mbyllet në Strasburg? Gjithkush shpreson që ky të jetë rasti. E vetmja mundësi për vonesë mund të ishte ratifikimi i protokollit, por di që Shqipëria e ka përfunduar tashmë këtë proces. Sigurisht tashmë të gjithë shpresojnë që këtë samit Shqipëria të mirëpritet si anëtare me të drejtat të plota e NATO-s. A mund ta influencojë procesin pozita aktuale e Kroacisë? Nuk jam shumë familjar me detajet, por di që çështja lidhet me Sloveninë, por që me sa di unë, edhe kjo do të marrë zgjidhje. Nga ajo që kuptoj dhe di, është se të dy ratifikimet e protokolleve janë të ndara, dhe problemi me njërin vend, pra me Kroacinë, nuk e ndikon tjetrin, pra Shqipërinë. For example, Croatia doesn't affect the other, Albania. E nuk ka asnjë dyshim që në muajin prill vendi ynë pra do të jetë anëtar me të drejta të plota i Aleancës Atlantikut. Ndërkohë, përfaqësues të huaj dhe kryeministri shqiptar Berisha thanë sot në një takim në kuadër të kartës Adriatikut se kjo është pasojë e reformave të ndërmarra nga qeveria, gjithashtu dhe garancia që ka dhënë kryeministri për zhvillimin e zgjedhjeve në muajin qershor brenda standardeve europiane. Në samitin e Aleancës në muajin prill, Shqipëria do të antarësohet në NATO. Autoritetet zyrtare shqiptare, por dhe diplomatët e lartë akredituar në Tiranë, garantojnë për këtë zhvillim të rëndësishëm për vendin. Në takimin e organizuar në Tiranë, në kuadër të kartës Adriatik 3, kryeparlamentarja Topalli tha se NATO është shpërblimi për sfidat dhe reformat e kryera nga vendi. Më pak se 2 muaj kanë mbetur dhe në Strasburg Kell ne do jemi antar të NATO-s. Koha erdhi. Ratifikimi i protokollit të NATO-s u kry. Sot ne jemi të pranuar nga të gjitha parlamentet e senatet të vendeve të kësaj aleance si antar të këtij komuniteti unik të vlerave të përbashkëta. Kjo për ne do të thotë se jemi antar me të njëjtat drejta, privilegje, por dhe detyrime për të ndërtuar bashkë me aleatët një koncept të ri strategjik të kësaj aleance. Sekretari i përgjithshëm i Asamblesë Parlamentare të NATO-s David Hobbs nënvizoi rëndësinë e zgjerimit të aleancës, një proces për të cilin vetë Asambleja ka luajtur rol kryesor duke mbështetur fort argumentin se zgjerimi nuk është kërcënim, por vlerë shtesë për sigurinë. Hobbs tha se zgjerimi ka si bazë performancën individuale të çdo vendi dhe jo vetëm aspiratën e tij për t'u antarësuar. Ambasadori amerikan në Tiranë John Withers deklaroi jo për herë të parë se në samitin e Strasburg-Kölnit Shqipëria do të antarësohet në NATO, një kurorëzim, siç tha Withers, i të gjitha përpjekjeve të vendit. Just a few weeks from now, all of the effort vetëm pas pak javësh, tërë ato përpjekje, sakrifica, vendosmëri e treguar nga Shqipëria do të shpërblehet duke u bërë antar për krah nesh, për krah aleatëve tanë të aleancës më të madhe dhe më të suksesshme të historisë sigurisë.
Kryeministri Berisha u ndal pikërisht në procesin e reformave që garantojnë antarësimin. Reformat e cilat duhet të shemnin murin e krimit të organizuar dhe të korrupsionit që kishin vështërsuar progresin e vendit tim drejt NATO-s. Reformat e cilat duhet të zgjeronin standardet e lirisë së tregut sikundër konsensusin politik për problemet madhore të vendit. Integrimi NATO për ne është liri e sigurt, është e ardhmja e sigurt. Angazhimi më i afërt qeveritar duket janë zgjedhjet e përgjithshme parlamentare. Qeveria është e vendosur të bëjë çdo përpjekje për zgjedhjet më të mira që Shqipëria ka njohur ndonjëherë, për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Të ftoj ju dhe vendeve tuaja të sillni vëzhgues. Dhe ne do të përpiqemi me të gjitha mënyrat tona, mjetet tona, të nderojmë në radhë të parë qytetarë shqiptar, por të nderojmë edhe miqtë tanë, besimin e tyre ndaj Shqipërisë, ndaj shqiptarëve, ndaj demokracisë shqiptare. Opozita beson të kundërtën kur thotë se ende ka garanci për standardet procesit. Ne ende sot diskutojmë për cilësinë e zgjedhjeve për fat keq. Pasi nuk e kemi garancinë që do kemi zgjedhje në standarde, për sa kohë që ka probleme ende lidhur me infrastrukturën dhe sidomos me kartat e identitetit. Konferenca organizuar nga Kuvendi i Shqipërisë në 2 ditë të saj do të ofrojë pikpamje mbi procesin e antarësimit. Adriatik 3 quhet tashmë A3+2 për shkak të përfshirjes së Bosnjë-Hercegovinës dhe Malit të Zi në parimet e kartës së Adriatikut, një fakt që konfirmon interesin e aleancës për zgjerim në rajonin tonë. Antarësimi i Shqipërisë në NATO tashmë konsiderohet një fakt i kryer, ndërkohë që në rrugën e integrimit ne kemi ende objektiva për të arritur dhe më i afërti padyshim është aplikimi për statusin e vendit kandidat. Pikërisht për të biseduar për këtë problem në Bruksel ka qenë ministri i jashtëm Basha, i cili është takuar me komisionerin e zgjerimit Oli Rehn. Një ditë para trojkës me Bashkimin Evropian, ministri i jashtëm Lulzim Basha ka takuar komisionerin për zgjerim Oli Rehn. Sipas Komisionit Evropian, Shqipëria ka treguar mençuri duke mos u nxituar për të aplikuar për statusin kandidat, pa përmbushur kriteret kyçe, një prej të cilave është dhe mbarvajtja e zgjedhjeve. The Albanian government made a wise choice. Qeveria shqiptare bëri zgjedhje të mençur duke mos u nxituar me aplikimin për statusin kandidat. Zëdhënësia e komisionerit të Rehn, Kristina Naxhi, thotë se qeveria është e ftuar të koordinojë lëvizje të tillë me presidencën e BE-s, vendet anëtare dhe Komisionin Evropian. Dhe në këtë kontekst, duhen rezultate konkrete të kënaqshme për zbatimin e detyrimeve që rritin nga marrëveshja e stabilizim asociimit, përfshi dhe masa tregtare këtu. Kjo përbën elementin kryesor që Bashkimi Evropian të konsiderojë kandidaturat e mundshme dhe së fundmi garantimi dhe zhvillimi i duhur i zgjedhjeve parlamentare 2009 në përputhje me standardet ndërkombëtare përbën kushtin kryesor për Shqipërinë për përparimin e mëtejshëm drejt BE-s. Parliamentary elections in accordance with international standards is a key condition for Albania's further progress on its EU road. Kjo shënon vizitën e parë zyrtare për vitin 2009 të një qeveritari nga Tirana në Bruksel për të vëklan artatose Bruksel. Thelbi i takimit ishte një konsultim në kuadër të bisedimeve që qeveria shqiptare dhe Komisioni Evropian po zhvillojnë prej kohësh për procesin e integrimit të Shqipërisë. Informova komisionerin Rehn për zhvillimet e fundit në vendin tonë, në veçanti për kursin e reformave, për kuadrin e përgjithshëm makroekonomik. Diskutuam sigurisht edhe mbi tema të veçanta siç janë përgatitja për zgjedhjet e ardhshme parlamentare, por padyshim një pjesë të mirë të diskutimit zuri dhe koordinimi i vazhdueshëm i qeverisë shqiptare me Komisionin Evropian në prag apo le të themi në kuadër të aplikimit të Shqipërisë për antarësim në Bashkimin Evropian. Shqipëria tashmë e ka bërë të qartë që ecja përpara në kuadër të aplikimit për statusin është iminente. Kemi bërë të qartë këtë edhe pas konsultave që kemi bërë me presidencën çeke, është bërë qartë edhe nga deklarimet publike të kryeministrit. Ajo që mbetet është koordinojmë sa më mirë me presidencën, me komisionin, dhe në këtë kuadër bisedimet me zotin Rehn sot kanë qenë shumë të frytshme, dhe me aktorët e tjerë se kur pikërisht do të jetë ky moment. Nesër unë kam takimin me Trojkën, me ministrin e jashtëm çek Schwarzenberg, do të bashkëndojmë shumë ngushtë për të përputhur interesat e Bashkimit Evropian dhe interesat e Shqipërisë. Të gjithë bisedimet tona me Brukselin, qoftë me presidencën, apo me komisionin, apo me vendet anëtare, janë të fokusuara pikërisht në bashkërendimin e hapave të fundit para aplikimit të Shqipërisë për BE. Mbështetja deri tani me komisionerin tani që u konfirmuar në këtë takim do të jetë një rëndësi vendimtare për hapat që ne presim të hedhim.
Do të ndalemi tani tek arratisja spektakolare e shqiptarit Alket Rizai, një arratisje e cila ka ngjallur mjaft probleme politike në vendin fqinj, madje televizioni Klan ka mundur të sigurojë disa filmime që do t'i ndjekim së bashku për herë të parë. Si në një film hollywoodian, ashtu si 3 vjet më parë, Vasilis Paleokostas dhe Alket Rizai u bën me krah fal një helikopteri për të dalë nga burgu i sigurisë së lartë të Korydallosit në Athinë. Rreth orës 16 së dielës, siç shihet edhe nga grafika, një helikopter u ul në lartësinë 2 metra mbi terracën e burgut të sigurisë së lartë dhe lëshoi një shkallë militar. 2 të burgosuri që nuk dihet se si u ngjitën në terracë, hipën qet, ndërsa i vetmi reagim i rojeve të burgut ishte të shtinin disa herë në ajër. E gjithë skena e arratisjes zgjati rreth 5 minuta. Këto janë edhe pamjet e xhiruara nga kamera amatore që tregon largimin e mjetit nga terraca, duke lënë pas ushëtimën e sirenave të policisë. Arratisja është organizuar nga 34 vjeçari Alket Rizai. Parat janë ofruar nga Vasilis Paleokostas, 42 vjeç. Në organizimin e kësaj arratisje kanë kontribuar edhe një grua 35 vjeçare dhe një burr tjetër që dyshohen të jenë shqiptar. Duke u shtirur si biznesmene, më datë 22, gruaja ka marrë në telefon kompaninë Interjet dhe ka kërkuar një helikopter që të shkonte ta merrte në Itea, duke thënë se kishte edhe 2 fëmijë me vete. Kur piloti ka mbërritur në vend nga një Toyota Corolla, kanë zbritur gruaja e shoqëruar me një burr, i cili kishte mërmëritur emrin Cigas. Ai ka nxjerrë thikën dhe një granat dore duke e kërcenuar pilotin që të nisej drejt burgut Korydallos. Kur mbërritën atje, çifti ka komunikuar me Rizaj nëpërmjet një celulari. Gruaja kishte një armë automatike dhe ka shkëmbyer zjarr me rojet e burgut, ndërsa helikopteri me 2 të burgosurit u zhduk në qiellin e Athinës. Më pas, ata kanë braktisur mjetin në një autostradë në veri të kryeqytetit. Piloti ishte lidhur dhe i kishin vendosur një kapuç në kokë. Në helikopter ishin shenjat e plumbave, ndërkohë që të 4 ishin larguar. Në Korydallos, keqbërësit ruheshin vetëm nga një gardian i paarmatosur. Natyrisht, për nga mënyra se si është realizuar, mund të quhet një arratisje për Oscar, ndërkohë që policia greke i ka kërkuar ndihmë dhe policisë shqiptare për arrestimin e shqiptarit. Është një ngjarje mjaft e rëndë, por ngjarje të tilla dhe ndodhin. Unë dje kam patur kontakt me kabinetin e drejtorit përgjithshëm të Greqisë, i cili kërkonte angazhimin e strukturat policisë shqiptare në kontributin që mund t'japin për kapjen e këtij personi shumë kërkuar. Detyrimisht që ne kemi marrë masat tona, ne e konsiderojmë atë një person me tendenca shumë breta kriminale, do të bëjmë ç'është e mundur që nëse shkel në territorin shqiptar të kapet. Por në qytetin e Ballshit, Alket Rizai konsiderohet si një hero me aktin që ka bërë me arratisjen nga burgu i sigurisë lartë. Arratisja Alket Rizait nga burgu i Korydallosit në Greqi nuk ka kaluar pa jehoni dhe në qytetin e tij të lindjes në Ballsh. Shumë qytetarë kanë parë atë si një akt heroik, madje duke i përcjellë edhe urimet e rastit nënës dhe familjarëve të tij. Në radhë parë jam krenar që në Shqipëri pas ka dhe një shtrima. Dhe po bëjnë heroizma. Ai është një avenir sistemi i dytë për ne, për Shqipërinë. Avenir sistemi i dytë për Shqipërinë që ka lindur, që ka dalë 2 herë me helikopter mes shtetit grek. Por të afërm të 34 vjeçarit nuk din të thonë më tepër nga çfarë është transmetuar në mediat shqiptare dhe ato greke. Komunikimi i fundit i tyre me Alketin ka qenë para 10 ditësh dhe ajo çka dyshojnë familjarët është një skenar i policisë greke për të eliminuar atë. Në momentit janar shkurt të këtij viti të 2009-s, janë bërë mbi 17 gjyqe e shtirur në gjykat dhe nuk kanë zgjedhur një konkluzion. Dhe i është shtyr gjyqi. Dhe jam i bindur që mund të ketë dorë shteti që janë nxjerrë vetëm me helikopter këtë dhe për ta vrarë në vend tjetër diku. Shtetit unë i kërkojnë. Domethënë, në radhë parë siguri të jetës të këtij personi. Dhe nëse nuk është ka derë shteti grek, ta kapit, ta bjen në vend të tjerë. Kjo është manipulimi i shtetit grek që kërkon ta vrasë, ta eliminoj. Shteti ynë duhet të kërkojë mbrojtjen e atij me çdo kusht. Alket Rizai është larguar drejt Greqisë në vitin 1996 dhe që prej asaj kohe nuk është kthyer më në Shqipëri. Ai akuzohet për vepra të ndryshme penale dhe ishte në mbikëqyrjen e rrep të policisë greke për shkak të arratisjes së parë nga burgu i sigurisë së lartë në Korydallos.
Do të flasim në këto momente për Kosovën. Shumë shpejt Kosova do të ketë daljen e saj në det. Janë 3 ministrat të kabinetit Thaçi, të cilët kanë takuar sot Kryeministrin Berisha dhe i kanë dhënë të fundit një letër të homologut kosovar, ku qeveria kosovare i kërkon qeverisë shqiptare portin e Shëngjinit, natyrisht një dalje kjo shumë e rëndësishme në det. Kryeministri Berisha e ka mirëpritur kërkesën e qeverisë kosovare, duke thënë se atyre do t'u akordohet një port. Kosova do të ketë një dalje në det përmes Shqipërisë në portin e Shëngjinit. 3 ministra kosovar, ai i transporteve Fatmir Limaj, i ekonomisë dhe financave Ahmet Shala dhe Lutfi Zhargu, ministri i tregtisë dhe industrisë, i kanë dorëzuar kryeministrit Berisha një letër të homologut Hashim Thaçi, përmes së cilës qeveria e Prishtinës kërkon krijimin e një grupi të përbashkët ndërministror për ndërtimin e një porti në Shqipëri me destinacion Kosovën. Kreu i ekzekutivit shqiptar e mirëpriti kërkesën, duke u shprehur se Shqipëria është plotësisht e gatshme që t'i akordojë Kosovës një port për të plotësuar nevojat e saj. Dhe dalja në det për Kosovën do të jetë Shëngjini, që të cilën kryeministri Berisha e kishte premtuar që në maj të vitit 2006, gjatë një vizite të kryeministrit atëhershëm të Kosovës Agim Çeku. E sigurova se ai port do të jetë në dispozicion të Kosovës. Kosova ka lidhje me detin nëpërmjet Selanikut nga vendet mike. Gjatë takimit mes kryeministrit Berisha dhe ministrave të qeverisë së Prishtinës, u diskutua mbi zgjerimin e mundshëm të këtij porti për të ofruar kapacitetet e nevojshme për shtetin e Kosovës. Dhe për këtë pala kosovare u shpreh e gatshme për të investuar. Shfrytëzimi i kësaj dalje në Adriatik merr një tjetër rëndësi të veçantë me ndërtimin e autostradës Durrës-Kukës-Morin, e cila po shkon drejt përfundimit. Kjo vepër do të shkurtojë ndjeshëm distancën mes Prishtinës dhe do të rrisë gjithashtu edhe shkëmbime tregtare mes të dy vendeve. Ky projekt vjen në vazhdim e bashkëpunimeve të ngushta mes Shqipërisë dhe Kosovës. E në këtë frym, ministrat kosovar kanë kërkuar krijimin e një rrjeti të përbashkët të kontrollit doganor, për të eliminuar burokracinë në lëvizjen e njerëzve dhe të mallrave. Gjithashtu delegacioni kosovar i shpreu kryeministrit falënderime dhe për prioritetin dhe vlerësimin e lartë që ai i dha projektit aq të rëndësishëm për Kosovën për të dalë në detin e Adriatik, si dhe i shprehen edhe një herë mirënjohjen për kontributin personal të tij në pavarësinë e Kosovës, që pati ditëlindjen e saj para pak ditësh. Me këtë rast ata i dorëzuan kryeministrit Berisha një dhuratë të veçantë të kryeministrit Thaçi, një bust bronzi të artistit kosovar Luan Mulliqi, me titullin Kjo tokë ka Zot, që pasqyronte komandanti legjendar të UÇK-s Adem Jashari. Gjatë ditës ministrat Limaj, Shala e Zhargu u pritën në një takim të veçantë edhe nga presidenti i Republikës Bamir Topi. Për të mësuar më shumë apo detaje më të hollësishme rreth këtij projekti mjaft të rëndësishëm, sikur se tham pra, të daljes së Kosovës në det, unë kam të ftuar sonte ministrin kosovar të transporteve, zotin Fatmir Limaj. Zoti Limaj, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirë se gjeta. E tham që është një ndërmarrje e vështirë, por shumë e rëndësishme për Kosovën. A mund të dim se si lindi kjo ide? Ideja ka lindur qyshherët dhe është mirë që ideja për këtë ka lindur pikërisht këtu nga Tirana, ka lindur nga njerëzit të cilët kanë drejtuar shtetin. Është një ide e hershme. Dikur ka qenë dikush kur e kanë dëgjuar këtë ide ka qenë një ëndër. Pakush ka menduar që mund të realizohet, sepse kur është folur për këtë ide Kosova ka qenë një situatë e tjera. Po ja që sot kemi kënaqësinë që jemi në fillimin e konkretizimit të asaj ideje të madhe. Lyhet pa të prononcimin e kryeministrit, i cili ka dhënë premtimin me kohë që Kosovës duhet të krijohet një korridor, një port në detin e Adriatik dhe ne sot përfundimisht kthehemi në Prishtinë me lajmin e gëzuar që kryeministri shqiptar, qeveria shqiptare, vetë shteti shqiptar është i gatshëm të fillojë konkretizimin e idesë që porti i Shëngjinit i bëhet në shërbim të ekonomisë dhe popullit të Kosovës, se do të ndihmonte ndërtimin dhe zhvillimin më të tjetshëm të këtij shteti të ri. Zoti ministër, a mund na thoni me 2 fjalë pasi jemi në lajme që përfiton konkretisht Kosova nga dalja në det? Spari, kjo lidhet me rrugën, po mos ishte rruga nuk do të kishte kurrë kuptimi ky port. Vetë rruga ka sjellë te porti dhe kjo përfundimisht tregon që marrëdhëniet Kosovë-Shqipëri kanë kaluar në fazë tjetër. Definitivisht kjo do të thotë për Kosovën nxirret nga izolimi. Kosova tani me plot kuptimin e fjalës ka daljen në deti, që do të thotë shumë për ekonominë kosovare, do të thotë shumë për qarkullimin e njerëzve të mallrave dhe përfundimisht ekonominë kosovare do të vynë një trak krejt të re dhe kualiteti i ndërtimit të sistemit ekonomik të vendit tonë do të jetë këtë ndryshe tash pas fillimit të punimit në këtë drejtim. Do të jetë një bashkëinvestim, le të themi, të dy qeverive apo si do të jetë? Ne sot jemi dakorduar me qeverinë shqiptare që të krijojmë një grup të përbashkët ndërministror
që të përgatitemi marrëveshjen formale ku duhet ta nënshkruajë dy kryeministrat tanë, shpresoj shumë shpejt. Ne do të përgatitemi këtë marrëveshje dhe nga aty do të marrin punë dur ekspertët. Janë ekspertët ata që do t'i detalizojnë të gjitha nevojat dhe marrëveshjen se si do të veprohet. Po besoj që po. Përfundimisht ne do të shkojmë drejt relaksimit dhe të largimit të birokracive të panevojshme dhe shpenzimit panevojshme që bën shteti shqiptar dhe kosovar. Siç është fjala e doganat, ju dini që ne kemi 2 dogana në Morin, mendoj që rrethana dhe vizioni i drejt integrimit evropian nuk i dëron shpenzime as të panevojshme, kështu që do të shkojmë drejt një unioni ndoshta doganor, pse ju nesër doganierët i kemi në portin e Shëngjinit dhe ju në Morin. Pra kjo ishte pyetja e fundit që më dogjet. Punonësit do të jenë kosovar dhe shqiptar? Absolutisht, kjo part do të administrohet, po dhe do të investohet bashkarisht. Është biznesi kosovar dhe shqiptar që do të gjenë rrugën e investimeve të përbashkëta. Jo, për punonësit e kam fjalë. Punonësit patjetër do të jenë punonësit përbashkët edhe të shtetit shqiptar dhe kosovar. Besoj, por në fund kjo mbetet ekspertët do të detalizojnë gjitha. Ajo që është e rëndësishme, ne mund të themi me plot gojë që nga sot fillon realizimi konkret i kësaj ideje të madhe. Dhe pyetja e fundit zoti Limaj, e cila është me interes për gjithë shqiptarët, a kanë një afat kur përfundon? Apo jemi larg? Jo, tani nuk jemi larg, thash, po fillon realizimi konkretisht një projektit. Unë besoj që nuk do të shkoj larg. Projektet tash ekspertë shumë shpejt do dalin, do të ketë një studim fizibiliteti të zgjerimit, të vlerës, e gjithë asaj që duhet bërë, por të t'ja lëmë ekspertëve. E rëndësishme është që dy qeverit në aspektin politik kanë hapur rrugë njerëzve, ekspertët i kryjnë punët e tyre dhe pastaj ne këtë do t'ja kthejmë atyre që duhet, biznesit kosovar dhe shqiptar që të fillojnë investime direkte në këtë port. Zoti Limaj, faleminderit që ishit me ne dhe s'më mbet tjetër veç që t'ju uroj suksese. Faleminderit. Zonja dhe zotërinj, ishim pra me Ministrin e Transportit të Kosovës, Fatmir Limaj, i cili sqaroi disa detaje rreth projektit mjaft të madh dhe të rëndësishëm të daljes së Kosovës në det, ndërkohë që do të ecim me të tjera informacione. Shqipëria nuk është prekur nga vala e parë e krizës botërore financiare, por përballja me një goditje të pritshme na duhet të na gjejë të përgatitur. Shqipëria i ka përballë valës së parë goditëse të krizës financiare, e cila ka gjunjëzuar tashmë qindra ekonomi botërore, mes të cilave edhe vendet e rajonit. Sistemi financiar shqiptar nuk u ndikua nga kriza financiare. Efektet e raundit dytë po të shfaqen dhe do të vazhdojnë të shfaqen dhe në të ardhmen. Në vitin 2008 është regjistruar një rënje e flukseve hyrëse të valutës dhe rritje e deficitit korrent. Gjatë 2 muajve të fundit është evidentuar një zhvlerësim i moderuar i kursit të këmbimit. Megjithatë do të kemi parasysh që Shqipëria gjendet në një pozicion më të favorshëm se ekonomitë e tjera të Europës lindore dhe asaj qendrore. Shqipëria ka adoptuar me zgjuarsi një kurs fleksibël të këmbimit për të përballuar goditjet jo vetëm nga ana e inflacionit, po njëkohësisht dhe nga ana e stabilitetit financiar. Fullani shikon eksportet shqiptare si një amortizator ndaj efekteve të krizës. Gjatë një takimi me bankierët dhe eksportuesit shqiptar, guvernatori bëri apel bankave nga njëra anë të vijojnë mbështetjen e këtij sektori dhe nga ana tjetër eksportuesve të kërkojnë rrugë të reja drejt industrive të së ardhmes. Shikoni jo vetëm zërin e të hyrave nga emigracioni, por të shikoni me sy më realist zëra tjerë të rëndësishëm, ku do thojë ndikimi i eksporteve është i domosdoshëm. Përderisa tregjet po funksionojnë, vazhdojnë kreditimi në Shqipëri nuk është stopuar, duhet me dojmos që kësaj situate t'i paraprim. Qeveria shqiptare do të sponsorizojë një reklam turistike, pra që ka të bëjë me fushën e turizmit dhe që do të transmetohet në kanalin e fuqishëm europian Euronews. Natyrisht kjo reklam bëhet për të mbajtur dhe për të ruajtur numrin e lartë që u arrit vjet me turistët e huaj, që është jo pak, por 2 presje 7 milion njerëz. Pas CNN-it, Shqipëria do të transmetoj një spot për promovimin e turizmit edhe në rrjetin tjetër prestigjioz Euronews.
Ministri i Turizmit Ylli Pango tha në një konferencë për shtyp se numri prej 2.7 milion turistësh që kanë vizituar Shqipërinë gjatë vitit të kaluar, përveç përmirësimit të imazhit të Shqipërisë, konsiderohet dhe si rezultati i transmetimit në kanalet më prestigjioze botërore. Kjo është pjesë e promocionit të fuqishëm që, siç e thash, kryeministri theksoi, do të jetë një nga mjetet kryesore që ne të mbajmë numrin e turistëve këtë vit. E para, e dyta, po të shikoni në këtë spot, do ta vini re vet, pasqyrohet ai fluks dhe ai ndryshim që patëm ne nga 2007 në 2018 në arritja, shtimi i vizitueshmërisë dhe fakti që neve këtë vit kemi pas edhe rritje në aspektin cilësor. Për shembull, vetëm në Sarand këtë vit kanë ardhur 39 kroçera, që dihet nga të gjithë edhe të niveleve, domethënë edhe të masive, të pa paranë në bregun ton. E dyta, është shtuar mjaft vizitueshmëria e turistëve europerëndimor, pra jo vetëm turistëve nga rajoni, po ta vini re me kujdes, në spot ka edhe mjaft pamje të cilat lidhen, domethënë, me bukuritë e bregdetit shqiptar, me pasurinë të trashëgimisë tonë kulturore, po dhe me faktin që një pjesë e atyre turistëve që do dalin aty janë të huaj dhe janë, si thua, autentik që kanë vizituar Shqipërinë gjatë vitit 2007. Vetëm pak ditë më parë, Kryeministri Berisha deklaroi se numri i madh i turistëve do të ndikojë edhe në zbutjen e krizës ekonomike. Sipas ministrit Pango, kostoja e këtij spoti është rreth 16 milion lekë, sa gjysma e kostos së spotit transmetuar në CNN. Spoti i ri titulluar Shqipëria pasioni im zgjat 30 sekonda dhe do transmetohet 100 herë në orët më të shikueshme. Spoti është realizuar nga vetë televizioni Euronews, i cili sipas një sondazhi për herë të parë ka një audiencë ditore më të lartë se CNN. Albania, my passion. Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama është takuar me vullnetarët në qytetin e Peshkopis dhe nga ky qytet zoti Rama ka sulmuar politikat arsimore të qeverisë. Peshkopia ka qenë ndalesa e radhës e kryetarit të Partisë Socialiste Edi Rama me rrethin e vullnetarëve të përbërë nga të rinj dhe të reja të këtij qyteti. Në fjalën e tij, lideri i opozitës është ndalur në çështjen e analfabetizmit, që sipas tij është një prej plagëve më të rënda të banorëve në zonat e thella. Nuk mund të ketë një Shqipëri që shkon në shkollë dhe një Shqipëri që s'di shkrim dhe këndim në shekullin e 21 në mes të Europës, kur përfaqjen e zezë së politikës vjetër politikanëve është ringjallur dhe po përhapet analfabetizmi. Qeveria, theksoi Rama, duhet të jetë e qytetarëve dhe jo e politikanëve, dhe për këtë sipas tij, duhet një politikë e re që do ndaj vendin nga ndasia 18 vjeçare e politikës së vjetër. Një fitore falë mënyrës vjetër të të marrurit vesh, me zanatçisht pazarit vjetër politik, juve nuk ju duhet. As mua nuk më intereson. Një bashkim kryetarësh për të ndarë poste për politikanët dhe për të lënë pas zgjidhur njësoj si 18 vjet me radhë hallet për njerëzit dhe për familjet shqiptare, juve nuk ju duhet, po as mua nuk më intereson. Një qeveri që ndron qime po jo zakon, juve nuk ju duhet, po as mua nuk më intereson. Kryetari socialist u shpreh bindur në fitoren e zgjedhjeve të 28 qershorit, duke theksuar se qeveria e bashkimit të ri do të bëjë për arsimin e fshatit më shumë se ç'kanë bërë qeveritë e 18 viteve të marra së bashku. Pas akuzave të kryetarit Rama, i menjëhershëm ka qenë dhe reagimi i Ministrisë së Arsimit. Kryetari i Partisë Socialiste vion të flasë si kryetari i Partisë Komuniste në vitet 40. Epoka ku Shqipëria lufton të analfabetizmin është mbyllur prej dekadash. Shkolla shqiptare sot po realizon projektin e moshës së internetit. Për një kohë shumë të shkurtër në të gjitha shkollat e vendit janë pajisur me rreth 15.000 kompjutera për një mësimdhënie me anë të kabineteve të informatikës dhe laboratorëve virtual. Shprehim keqardhin që kryetari i opozitës nuk ofron asnjë alternativë të kohës. Lëvizja Socialiste për Integrim ka zhvilluar sot në qytetin e Koçës konferencën e lëvizjes gruas për integrim, nga ku edhe njëherë kryetari i kësaj partie Ilir Meta ka shprehur bindjen e tij në fitoren e zgjedhjeve të qershorit. Në konferencën e lëvizjes së gruas për integrim në Korçë, kryetari i LSI-s Ilir Meta ka sulmuar qeverinë dhe Partinë Socialiste se po shohin interesat e tyre të ngushta, duke lënë mënjan problemet reale të qytetarëve. Ne duam të ndajemi njëri mirë nga gërdes qeveria, nga gjithë morali që ajo kërkon të përcjellë, që ka si qëllim vetëm fitimet kolosale të Sali Berishës,
të familjes tij dhe të gjithë klanit të tij dhe që ka si pasojë varfërimin e shumicës së gjithë familjeve shqiptare. Jam e bindur që ju nuk mund pajtoni as me hipokrizin e politikës së re. A keni dëgjuar sot si akuzon zoti Rama Berishën për shumë gjëra? Meta shprehu edhe një herë besimin me këtë takim se Lëvizja Socialiste për Integrim do të fitojë në zgjidhjet e qeverishorit, duke premtuar në këtë mënyrë zgjidhje për mjaft probleme sociale e dhënë prioritet në veçanti punësimit të grave. Qendra Kombëtare e Kontrollit të Barnave ka penalizuar disa kompani farmaceutike për shkelje të ligjit, ndërkohë që Ministria e Shëndetësisë Godo ka tërhequr vëmendjen për respektimin e afateve për regjistrimin e medikamenteve. Ndëshkohen me gjoba deri në pezullim të aktivitetit disa kompani farmaceutike që kanë shkelur ligjin. Ky fakt u bë i ditur nga drejtori i Qendrës Kombëtare të Kontrollit të Barnave Besnik Jaka, gjatë analizës një vjeçare të këtij institucioni. Jaka deklaroi gjithashtu se gjatë 2008-s 7 barna janë çregjistruar pasi kishin efekte anësore. Gjatë vitit 2008 janë regjistruar 600 barna që kanë përfunduar procesin e regjistrimit nga Qendra Kombëtare e Kontrollit të Barnave dhe janë 7 barna të çregjistruara. Kemi paraqitur masat administrative për shkelësit e ligjit për barnat dhe shërbimin farmaceutik, të cilat variojnë nga gjobat 50.000 lekëshe në gjobat 20.000 lekëshe, në propozimet dhe heqjet e licencave dhe mbyllit e aktivitetit për 15 subjekte farmaceutike, si dhe janë dërguar për njoftim organeve tatimore dhe të policisë 11 subjekte farmaceutike për mbylljen e aktivitetit të tyre. Ministria e Shëndetësisë Anila Godo u ndalte ka mendimi që i është bërë ligjit të barnave, ku theksoi përgjegjësinë që do të ketë QKKB në kontrollin e inspektorëve që do të jenë në terren. Do të kemi pra inspektorët farmaceutik në të gjitha rajonet, të cilët do të përpiqen të ofrojnë dhe të afrojnë shërbimin farmaceutik në të gjitha pikat doganore për një importim të shpejtë të barnave. QKKB-ja, nëse këto rajone me zyrat e tyre përkatëse do të jenë përgjegjës për çka ndodh në sektorin dhe në aktivitetet farmaceutike të rajonit, ju nga ana juaj do të jeni përgjegjës profesionalisht për çfarë bëjnë këta inspektor. Ministria Godo të roqi vëmendjen për respektimin e afateve të regjistrimit të barnave, duke parashtruar kështu pakënaqësitë e kompanive farmaceutike në lidhje me këtë çështje. Në këtë frym, Ministria e Shëndetësisë propozoi që përgjigjet pas kontrollit të barnave t'u jepen në mënyrë të drejtë këtyre kompanive. Në kuadër të nismës, një qytetar, një pemë Bashkia e Tiranës ka mbjellë sot 30 pemë të reja në rrugën Sami Frashëri këtu në kryeqytet. Kësaj nisme sot janë bashkangjitur edhe 2 kompani financiare. Deri tani numërohen disa kompani private e shumë qytetarë të Tiranës që janë bërë pjesë e kësaj nisme, duke dhënë kontributin e tyre në përmirësimin e ambienteve të gjelbërta dhe mbjelljen e pemëve anë rrugës. Kryeministri i vendit Sali Berisha ka marrë pjesë sot në meshën e mbajtur në katedralen e Shkodrës në nder të Imzot Zef Simonit, i cili u nda nga jeta një ditë më parë. Kryeministri i shprehu ngushëllimet e tij dhe të qeverisë shqiptare familjes së Imzot Zef Simonit dhe gjithë i peshkvis, duke vlerësuar se humbja e tij është një humbje e madhe për mbar Shqipërinë. Kreu i qeverisë e quajti Imzot Zef Simonin një martir të vërtet të lirisë dhe kishës dhe një intelektual të shquar të kombit ton. E pranishme në nderimet e lamtumirës së fundit për Imzot Zef Simonin ishte edhe kryetaria e kuvendit Josefina Topalli, ndërsa presidenti i Republikës Topi i ka shprehur ngushëllimet familjes përmes një mesazhi të posaçëm. Flasim tani për çmimet Oscar. Ka qenë filmi Slumdog Millionaire, i cili ka marrë 8 Oscar në ceremoninë e 81 të ndarjes së çmimeve në Hollywood. Mbrëmja i 22 shkurtit ishte tepër e pasur për milionerin e lagjeve të varfra. Filmi Slumdog Millionaire i regjisorit britanik Danny Boyle ka triumfuar në natën magjike të Oscarëve me 8 çmime, përfshirë atë për filmin më të mirë, regjin dhe skenografin më të mirë. Power or muscle, we didn't have
Filmi më i mirë i vitit, Slumdog Millionaire, tregon për jetën e një djalit të varfër nga Bombay i Indis, që futet në lojën televizive filmi që ka shkaktuar shumë polemika në Indi, rasti i çuditshëm i Benjamin Button, i cili konkuronte në 13 kategori, arriti të merrte vetëm 3 çmime. Fati më në fundi buzëqeshje aktores britanike Kate Winslet, e cila mori çmimin si aktoreja më e mirë për rolin e saj dramatik në filmin Reader. Aktoreja e veshur me një fustan mbrëmje e blu dhe të zi, duke i tepër e emocionuar teksa u ngjit në sken. Nuk është më një shampo tani, tha Winslet, duke i referuar ëndrave të saj të fëmirisë dhe provave si kur kishte fituar çmimin e madh. Ndërkohë, surpriza e natës ishte patjetër Sean Penn, që fitoi Oscarin si aktori më i mirë për rolin e tij në filmin Milk, ku portretizon politikanin homoseksual Harvey Milk. Ashtu siç pritej, aktori i ndjer Heath Ledger u nderua pas vdekjes me Oscar, si aktori më i mirë në rol jo kryesor për rolin e tij në filmin The Dark Knight. Çmimin e mori familja e aktorit i cili u nda nga jeta në janar të vitit 2008. Roli në filmin Vicky Cristina Barcelona, një realizim i Woody Allen, i dha një Oscar aktores Penelope Cruz. Oscari për filmin e huaj më të mirë i takoi filmit japonez Departures. Çmimin për filmin e shkurtër dokumentar e mori filmi Smile Pinky, që paraqit një vajzë nga fshatrat e Indis, ndërsa dokumentari më i mirë i takoi realizimit të francezit Philippe Petit, Man on Wire. Ceremonia e edicionit të 81 të çmimeve kinematografike Oscar u mbajt në Kodak Theater dhe si çdo vit, ajo ishte madhështore, duke tërhequr vëmendjen e miliona teleshikuesve në mbar botën. Mund të shfrytëzoni klikimin në internet duke hyrë në adresën tonë tvklan.tv, natyrisht për të mësuar më shumë si nga vendi dhe bota. Këtu kemi përfunduar zonja dhe zotërinj. Faleminderit për vëmendjen. Natyrë.